O Gazo, si të kam xhan? Të ka bërë shumë keq ai deti socialist mbrëm në shesh të Fierit, ë? Bëre ca postime, të lodhur shumë, të pashpresë, si piskama frike. Do bësh si do bësh, edhe 3 ditë, se të torturoj kjo fushatë në zemër të socialistëve, më raftë pika. Vije vërdall sot me Luanin që mezi pret që të heq qafe dhe i thot të gjithëve: "Do shpëtojmë të hënën, se do e zhduk baba bufi gazit." O Gazo, më thanë që s'ke gjetur as komisioner për qendrat e votimit, se votues s'ke s'ke. Dëgjo, këto shoqet e mia mund të vinë të mbajnë në një qendër votimi për ty, se do të përjashtojnë nga PD-ja o mavri, por katër janë. Ty të duhen 1000 vetë, ku ti gjesh 1000 ti, që edhe në shesh mezi bëre 300 vetë për baba bufin? Hall të madh ke, s'ke faj që je bërë një grusht e je nxirë si rrushi thatë.